Paso, sot premte ora 6 Top Albana Radio. Jemi në paso në pjesën e fundit për të kujtuar edhe sfidat e tjera që do na ofrojë fundjava, por edhe sot do kemi ndeshje interesante, luhet Parisi me Montpellier në orën 9, luhet në Itali Bologna me Lazio, ndeshje shumë e rëndësishme kjo për të parë kush skuadër mund t'i afrohet zonës europiane, luhet gjithashtu në Spanjë Las Palmas Atletico Madrid, sepse Atletico është rikthyer tani të jetë në qendër vëmendjes në Spanjë për rezultatet dhe situatën që ka për Alvaro Moratën, njeriu që Manushi nuk e pëlqen fare, por që është bërë lojtari më i rëndësishëm i Spanjës, që nga momenti që ka marrë dëshiritin e kapitenit në kombëtare, po shërnon gola rregullisht, si rregullisht një burri i vjetër që del nga liçeni. Ai Manushi tha, sa e flet për Moratën, tha, ai i përgjigjet me gol. Keni dhënë një tjetër thyrë një stoka, tha, sa e flet për atë? Për Çarën. Për Çarën tha, ai bën gol. Ta Kastilja buni u tha këto gjëra. Dhe me që jemi të Atletico, Simeone ka vendosur që do të pranoj ofertën e re të Atleticos Madrid për të zgjatur kontratën edhe 3 vite të tjera. U përfol për një shifër rreth 100 milion euro që ai do të përfitonte, por kjo shifër nuk ishte e vërtetë. Ai në fakt ka pranuar një zbritje të kontratës, zbritje të çmimit që përfiton rrogës. Që ka pasur 20. Nga 20 ai do marrë tani 13. Pra ka zbritur goxha në përqindje. Kjo është një shenjë besimi që ai jep klubit në një moment jo shumë të mirë financiar për të qëndruar deri në vitin 2027. Dhe është sot trajneri më i gjatë në Spanjë me 450 ndeshje të drejtuar për skuadrën e Atletico së Madridit. Për të shkuar pak dhe në Itali, sepse do kemi ndeshje interesante edhe aty. Filloi nesër me Atalanta Inter. Sa sezone përkthehet? Ai ka që në 2011. Domethënë do bëhen 16 vjet deri në përfundimin e kontratës, që është një 16 vjet. 16 vjet në një skuadër. Ka fituar 2 tituj kampionë. Çolizmi Manus, çolizmi. 2 herë në finale e Champions League. Personazh ka fituar më shumë nga gjithë trajnerët në botë me këtë biznes. Ai është që trajneri që luan dhe paguar. Luan dhe vet gjithkohon vrapon. Personazhi më. Për shkuar pak dhe në Itali, Atalanta Inter nesër është një ndeshje shumë delikate në orën 6 mbasdite, ndërkohë që Milani do të presë Udinese në San Siro, Napoli do luajë në fushën e Salernitanës, por kryendeshja e javës është Fiorentina Juventus për shkak të rivalitetit madh që kanë këto dy skuadra historik me njëra tjetrën. Do përballen këtë radhë në Franki dhe sot kishte një artikull shumë interesant Gazzetta dello Sport, sepse thoshte nga investimet që po bën Fiorentina, po bën një Viola Park që quhet një kompleks i ri stërvitor për skuadrën ku do jetë një i gjeneratës fundit. Parat i ka paguar Juventusi sepse ka bler dhe Kiezën dhe Vlahovic te kjo skuadër për rreth 150 milion euro dhe gjitha investimet që janë marrë nga ky futbollist po ndërtohet kjo Viola Park. Por rivaliteti i tyre është shumë i madh. Ka pasur një dokumentar disa vite më parë kur Roberto Baggio ndroi fanellën nga Fiorentina te Juventus, po bën rrëmuja, protesta, polici, nami është bën Firenze për të mos ta lejuar të kalim, që pastaj u bë dhe më mirë për lojtarin që ndodhi. Ju ku do fokusoni këtë fundjavë? Ne direkte përveç tenisit, ku do fokusoni tjetër? Pastaj nesër shikojmë se koha do jetë Çipra, kështu që mbyllim brenda me digitalin aty shifton ndeshjet. Digitali dhe rrof futbolli. Ti gzim ku do ndalesh? Unë ndalem, kum kam punë mesnat me Lencin, bashkojmë me tenisin, ndajmë kë në Baja. Në Baja bashkohesh me Peçon, me Baja me të dërguarin tonë të Zvicrës. Jam i dërguari Manushit në Golden State. Ti edhi ku do ndalesh këtë javë? Unë kam gurën popullore këtë javë se kam Tropojën dhe kam shumë për zemër. Ke Tropojën? I love Tropoja. Okej, okay, mbritëm fund. S'na mbeti gjë tjetër, vetëm një javë sa më të këndshme dhe një falënderim madh për klientët tonë të dashur. Pritani se kemi një të ftuar jo, të ri që është ky moment. Do na prezantohet vet tani, se na kapi në befasin, ne prisnim Albanën. S'është ajo. Nuk është Albana. Vazhdojmë. Shefja Kloe më tha të vija këtu, se ajo është një si. Prezantohu për gjithë ata që nuk të njohin. Përshëndetje Redi, këtu do të jemi në Lanço vetëm pas pak, më njëherë pas edicionit informativ të orës 20. Kush ishte Redi, për kë Redi ke? Red Roshi. Çka ka ndaj surprizë Redi në i zhurm showbizi sot? Për momentin nuk e di akoma, le të zbulojmë të gjithë së bashku, do kontrolloj dhe lajmet çfarë ka dodur, se sot ka qenë një ditë që na mbyti shiu edhe kemi pasur mundësi vetë të trini. Shet ky Lorenzo Emini në showbiz? Kush? Nuk e njeh Lorenzo Emini. Atë je shumë bravo. Unë e di shumë bravo. E di ja. Po i bëj pak tifo për Ronaldo Sharkën, kështu që e di ta, kështu që. Çuna, takohemi të premten tjetër. Fjala për Redi pas pak me Lançon edhe dëgjojmë të mbarë të mirë. Mirë dëgjoj.